Përshëndetje, mirë se erdhët sërish në kanalin tim. Sot do flasim për një temë shumë interesante. Por një temë që do zbatohet mbas një janarit, sepse New Year, New Me, kupton? Dhe Fillim i ri. Kushdo që t'i lejo mbëlsirat e vitit të ri pa ngrënë, nuk e di për ju, po unë jo njerë. Unë edhe tani kam marrë të shtëpia e re, by the way. Po marrë një shtëpi të re. Dhe nuk kam ngrënë fare mëngjes, po kam ngrënë një, nuk e di sa llokume, nuk e kam numëruar. Nëse çon si ka. Tema për sot, çfarë do të doja unë të dija kur nisa palestër për herë të parë. Jam motivuar shumë nga ajo videoja që me sa e keni parë më ka bërë shumë trigger në Instagram, e atij nutricionistit, trajnerit personal, se jam bërë të tërë trajnera plak. A jam unë trajnere? Jo. A jam unë nutricioniste? Jo. Por në gjithë këto vite që kam bërë palestër, kam mësuar 2-3 gjëra që mendoj se dhe ju mund t'ju hi në punë. Dhe janë gjëra të thjeshta, dhe ja u bëni jetën shumë të thjeshtë. T'ju sqaroj diçka. Qëllimi me këtë video nuk është që t'ju jap mend se si t'binin pesh, absolutisht. Qëllimi im është t'ju mësoj se si t'jeni konsistent, të ndërtoni vetbesim dhe të krijoni disiplinë. Këto janë 3 gjërat më të rëndësishme, pastaj gjërat e tjera vijnë vetë, në bazë të qëllimit që ju do vendosni. Këshillat që unë do jap do janë shumë thjeshta, do jetë thjesht e bardha mbi të zezë, nuk ka vend për diskutim. Dhe mendoj se të gjithë njerëzit që merren me palestër do bien dakord. Nëse nuk bini, jam shumë e hapur ndaj këshillave, siç u thash, nuk jam as nutricioniste, nuk jam as trajnere personale. Pranoj këshillat, e pranoj kur jam gabim, sepse në fund ditës kam shkollë, të bëjnë e pa shkollë jemi. Di unë pa shkollë jemi. Por që shpresoj vërtet që këto gjërat që do ju them t'ju hi në punë. Nuk do merre fare me ushqimin, për ushqimin do ju them vetëm diçka shumë të vogël. Kështu që vazhdoni ndiqeni videon për më shumë. Këshilla ime e parë, dhe mendoj që vërtet është më e rëndësishmja, them drejtën, sepse në fillim kur unë doja të dobësohesha, por nuk kisha një qëllim të qartë pse. Thjesht isha bërë aq shumë brainwash që femra duhet jetë skinny dhe unë doja të dobësohesha, po doja të bëhesha skinny kaq. Nuk e kuptoj pse. Kështu që gjëja e parë duhet vini një qëllim të qartë. Si e vendosa unë vetes një qëllim? Unë fillova të dobësohesha në kohën kur rap pandemia. Usmura me bajame. Po kur usmura me bajame nuk mendova se kisha Covid, u bëra në atë pikë që çik stresi, çik smundja, nuk lëvizja dot nga krevati. Gati 2 javë çohesha vetëm për banjo, për asgjë tjetër, kam bërë tërë ato gjilpëra. Nëse çon si ka, dhe duke ndenjur shtrirë arrita në pikën time, ku s'mbante më vajta 93-94 kg, diku aty, ndoshta edhe 95. E zëm 93, çon si ka. Nuk çohesha dot nga krevati. Doja dikë patjetër të më jepte dorën, më çonte sepse kisha dhimbje të tmerrshme të shtyllës kurrizore. Me thënë, thjesht isha si e paralizuar, dhe aty i thira mendjes. Ja, ke 19 vjeç. Je 19 vjeç dhe nuk të çon dot një person nga krevati sepse je 200 kg. Ç'a drejtshim po bën? Dobëso ti je e shëndetshme, jo të dukesh bukur. Aty vendosa qëllimin, fillova të bëja vrap nga liçeni. Në atë kohë bëja këtu afër shtëpisë, kemi një liçen. Kur vu lockdowni, policia se kishte zbuluar akoma që njerëzit dilin andej. Derisa u zbulua, pastaj dhe detyrova të filloja me home workouts, shkarkoja video abs workout. Pastaj ato abs workout ishin shumë të thjeshta, fillova me workout e hit nga YouTube-i. Pastaj fillova aerobi, zumba, të rivëri, ku di unë, derisa u mbyll lockdowni dhe fillova palestrën. Pra, vendosni një qëllim të qartë. Doni dobësoheni për arsye shëndeti. Doni të shëndosheni, do të shtoni pesh. Ç'është kjo gjendje? Po jam i bukur, a kupton? Vetëm se kam ngel pa lek për momentin. Doni të shtoni pesh sepse nuk keni fuqi të rini në këmbë. It's a thing, më besoni. Kur je shumë i dobët, nuk ke energji. Për ju që jeni të shëndosh dhe thoni do doja të isha e dobët, më besoni që është struggle më vete, e kam provuar. Ose thjesht në fund ditës je një mama, je prind, do t'jesh më shumë energjike që të kesh më shumë
Të luash me fëmijën në fund ditës, të dalësh me të, të argëtoheni. Çfarë si ka, gjeni një qëllim që ju rezonon ju. Mbasi kemi vendosur një qëllim të qartë, do gjejmë një mënyrë për të qenë konsistent. Jo domosdoshmërisht palestër. Njerëzit janë bërë kaq brainwash që të opson vetëm palestra. Jo, nëse për ty palestra nuk është diçka që ti mund t'jesh konsistente, nuk e pse e bën. Nga dikush i merret në palestër, po. Të pëlqen mundja, bëj mundje, të pëlqen vrapi nga liçeni, dil për vrap nga liçeni plak, dil bëj pilates, yoga, dil në diell. Thjesht bëj hapa, 10.000 hapa në ditë. Është shumë herë më mirë se sa mos lëvizësh nga vendi. Do të bësh siç nisa unë me abs workout, sepse përtoja dilja. Bëj, çrën si ka, futu në dhomë, kyçe derën se kur të hapin prindrit derën, të gëzët turpi. What are you doing? What are you doing? Nothing. Me? Just hanging around. Kyçe derën, mos harro. Pasi kemi zgjedhur një qëllim të caktuar që do na ndihmojë të jemi konsistent dhe një aktivitet fizik të caktuar që do na ndihmojë të jemi konsistent, duhet të zgjejmë vezët. Po fillojmë me vezët! Bismillah! Duhet të zgjedhim një mënyrë se si të matim progresin. Peshorja, në bazë të eksperiencës time, nuk është një mënyrë e mirë për të matur progresin pasi nuk të lë të jesh konsistent. Duke u peshuar 3 herë në ditë, ti do demoralizohesh dhe do e lësh sepse nuk do shohësh ndryshime shumë shpesh. Çfarë sugjeroj unë? Matje me metër, por edhe këto matjet me metër jo për ditë, se s'të bën sens. Ose foto. Bëj një foto trupit, matu një herë në muaj dhe vazhdoni hani normalisht. Do mbani dietë? Jo, do hani normalisht. Byreku që bën mami plak është shumë i mirë. Nuk mund ta lësh pa ngrënë. Gjeni mënyrën për të qenë konsistent. Me thënë, çdo zgjedhje që do bëni, duhet thjesht t'ju ndërtoj juve disiplinë në mënyrë që të jeni, po e cilësoj prap konsistent. Vazhdoj me këshillën tjetër. Gjeni një inspirim. Mund t'jetë inspirimi trajneri juaj palestrës. Mund t'jetë një shoqe që ka trupin shumë të bukur. Gjeni një influencer që rëndësi ka. Përveç kësaj, do t'ja u them të dyja në të njëjtën këshill, nuk do i zjas shumë. Do ndryshoni komplet algoritmin e social media. Nëse TikToku dhe Instagrami juaj ju nxirrte atë gruan aq të mirë që bën ato gjërat aq të mira që thotë Përshëndetje miq. zhdukeni nga algoritmi juaj plak. Zhdukeni nga algoritmi juaj. Filloni kërkoni healthy recipes. Ushqime të shëndetshme, jo domosdoshmërisht për t'i ngrënë, por duke parë gjëra të shëndetshme, truri juaj do filloj të bëhet brainwash për të kërkuar ato gjëra. Thjesht kaq, ndryshoni algoritmin, po ja na shkaloj këtë pjesën, po e tejkaloj. Besoj e kuptuat, the point. Do flasim pak për ushqimin, nuk do e prek shumë, sepse ushqimi është diçka që ju duhet ta mësoni vetë. Çdo gjë shija juaj, thjesht ushqimi është normalisht 80% e punës. Një trup që ha ushqime me vlera të larta ushqyese, nuk i ndaj më ushqimet në të mira të këqija, nuk ekziston ushqimi keq. Çdo gjë masa që ha. Ne i ndajmë tani ushqimet me vlera të larta ushqyese dhe ushqime me vlera të ulta ushqyese. Një trup që konsumon ushqime me vlera të larta ushqyese do e tejkaloj gjithmonë një trup që konsumon ushqime me vlera të ulta ushqyese. Dhe jo domosdoshmërisht për të dukur bukur, por për të ndjerë mirë. Nuk do keni më brain fog. Brain frog. Si jam ka qërë në thot? Nejsa. Nuk do keni më brain fog, do jeni shumë energji, të ndryshoj jeta komplet. Thjesht për të ndjerë mirë. Diçka tjetër që duhet kuptoni është që ndonjëherë më pak është më mirë. Nuk keni nevojë të bëni 3 orë kardio, e kam bërë. Nuk është e nevojshme të bëni 3 orë kardio.
Si që thash, mund të plotësoni 10.000 hapat në ditë që si bëni. Në rast se I bëni, good job, I'm proud of you. I am proud of you for making progress. Nëse bëni 10.000 hapa dhe keni filluar tashmë palestrën, nuk është e nevojshme të bësh 20 ushtrime për seancë, 3, 4, hajt më 5 ushtrime, qameti 6 ushtrime të strukturuara mirë, janë gjithmonë më mirë se sa 13 ushtrime kot më kot me shumë përsëritje. Hiqeni këtë, duhet të bëj shumë që të djeg shumë. Jo. No, nuk funksionon ashtu. Ditët e pushimit janë shumë të rëndësishme. Nëse ju keni vendosur të dobësoheni dhe bëni stërvitje çdo ditë, nuk keni pse. Do sugjeroja 5 ditë në javë, nëse keni qef të bëni 6. Okej, zgjedhja juaj. Nuk jeni sportista, ju thjesht keni nevojë të lëvizni trupin. 5 herë në javë mendoj që është e mjaftueshme. Bëni një pushim mes javës dhe një të dielën, i lini trupit kohë të rikuperohet. I vetmi workout I keq është ai në të cilin ti nuk shkove fare. Do me thënë, nëse ti e ke ditë your rest day, një ditë që ti bën stërvitje për shembull të hënë, dhe ti të teket nuk do iki plak sepse nuk jam mirë sot. Shko, mos bëj bench press, shko dhe bëj 30 minuta pist. Është më mirë se sa të rish në shtëpi. Të rastmi do ndiheni shumë mirë mbasi të mbaroni, do thoni, po unë e bëra këtë. Nëse bëra këtë, mund bëj gjithçka. Do filloni do kuptoni se çfarë është disiplina. Disiplina është të bësh diçka në ditët që ti nuk do ta bësh. Ju lutem se mua këtu më ikën truri. Nuk ju nevojiten. Aeroplani, prije. Prit. Prije. Faleminderit. Have you ever had a dreams that Nuk ju nevojiten suplemente plak. S'keni filluar akoma palestër. Kush dreqin ja u mësoj pre-workoutin plak? Ku dreqin e mësuat që është kreatin monohidrate? Why the fuck do you need that? Ha mish plak. Pse dreqin duhet përdorësh protein? Kur ke mundësi që ta plotësosh nga ushqimi. Nuk po them që proteina është e keqe, proteina është thjesht një shtesë ushqimore, nuk po them që është e keqe, por nuk është e domosdoshme. Këtë duhet kuptoni. Dhe suplementet kanë dëshirë të shpifur, nuk të ngjecin këtu, nuk keni që doni. Hani kos grek, hani fileto, hani peshk, hani ton, hani ku di unë. Keni 700 milion ushqime me protein, pse... Vazhdoj me tjetrën, s'po e zjatha s'tu. Filloj me faktin që askush nuk është perfekt. A dija unë çfarë po bëja mësim, si ja kisha haberin. Mua më thoshin futu 3 orë në pisë se do pson, bëja nga 3 orë që më thoshin ata, bëja 3 orë pisë dhe 3 orë litar, thjesht se po djersisja unë ju thash, hiqja dhe jamin. Askush nuk është perfekt, të gjithë kanë mësuar, ai trajneri personal që vjen dhe t'jep ty mend që në fund ditës rrezik s'kas një certifikim, sepse si që thash, po bëjnë lloj-lloj personash, trajnera personal, edhe ai ka mësuar nga dikush, duhet kuptoni që dikush që ju thot, si që thash, djersa ju dobëson, çaj ju dobëson, asnjë gjë nuk dobëson. E vetmja gjë që ty dobëson është hash mirë, ta hash me sasi, ta ulesh atë garuzhdën, ta hash me lugë, jo më me garuzhdë. Duhet pak raf këtu se do mësoni, do jeni të detyruar të mësoni për veten tuaj, sepse si që thash, kështu siç është bërë, nuk mund t'i besoni lloj-lloj njerëzve, po dali në televizor dhe po gënjej njerëzit sy për sy, vetëm që ti të blesh ato se është përhapur shumë tani Snapi, pse dreqin duhet blesh çajin e Snapit për të dobësu plak? Buka nuk qëndosh me qëra fjala. Karbohidratet nuk qëndoshin dhe karbohidratet janë baza e ndërtimit të muskujve bashkë me proteinën. Plak, mos besoni lloj-lloj gjërash. Keni pyetje, I don't know, më shkruni mua, më pyesni, shkruni dikë që I besoni.
bëni të zgjuar. Pyesni ChatGPT-n, edhe ChatGPT-ja ka më shumë informacion se sa trajneri juaj palestrës. Dhe ka më të saktë. Nuk po flas për gjithë trajnerat, me qira fjala. Ka trajnera shumë të mirë, sepse në fund ditës edhe unë para se të ishte ChatGPT-ja nga trajnerat kam mësuar, nga Joana, kryesisht. Joanën e prezantuam te një video më para. Jini kurioz, kurioziteti do ju mësoj. Kaq. Dhe këshilla ime fundit për sot është bëjeni sepse e doni veten dhe jo sepse e urreni. Kur kam nisur palestër, unë e urreja veten dhe thjesht doja të ndryshoja. Me thënë, urreja çdo gjë për veten, urreja faqet, urreja barkun, urreja kofshën, krahët. I don't know, urreja çdo gjë plak dhe nuk e di se më futi në depresion, thosha të tjerët janë më të mirë, unë jam më kot nga të gjithë. I kam palestër, më kapte ankthi, po më shofi mua, as kush nuk shef plak në palestër, përveç meje kur bëj pistë. Unë po bëra pistë të shoh gjithë. Se bëj shaka. As kush nuk e shef palestër. Sa herë më kanë ngelur shtanga në gjoks, nuk ka ardhur as kush më ndihmoj, mezi jam çuar dhe shkam vdek aty. Bëjeni sepse e doni veten dhe sepse të kujdesesh për veten është një formë dashurie për veten. Dhe nëse ti nuk do veten, nga kush prej të doj plak. Me thënë, nga gjithë ato komente që mua më vinë në TikTok, i bie që sipas jush, unë të kisha vrarë veten, jo plak. I don't fucking care. Duhet që ti numërosh ato faksat që ju give, sepse janë shumë të rëndësishme, kështu që mos lini këdo që u del para t'ju uli, shajeni. Shaka, prap, shaka e gjysma të vërtetës, po që kaq kisha për sot, shpresoj t'ju kem vlerësuar si këshilla. Nëse po, jepini një like dhe një subscribe normalisht. Nëse keni një shok apo shoqe që nuk di ku të gjej motivimin, plak, motivimi është thjesht një val që të vjen dhe të hikën shumë shpejt. Me thënë, aktiviteti fizik, palestra në këtë rast, në rastin tim, vjen me motivim dhe pastaj vazhdon me disiplinë. Bëjeni share me shokut, nëse keni dikoj që do të nisi palestër fillimi i ri për 1 janar, ju puth me Bluetooth.